Përshëndetje të nderuar të rishikues, jemi së bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Prej 23 mars deri më 10 prill do të zhvillohet fushata zgjedhore parlamentare. Agjencia për shërbime audio dhe audiovizuele për këto zgjedhje do të bëjë monitorimin intensiv të mbulimit mediatik, për rolin e mediave, për reklamimin politik, respektimin e standardeve gazetariske gjatë fushatës dhe raportimit, si dhe për sanksionet, do të bisedojmë me antarin e Këshillit të Agjencisë Selver Adini. Mirë se takohemi të tre Adini. Mirë se u gjej. Si që thashe dhe në fillim, prej 23 mars deri më 10 prill, fillon fushata zgjedhore parlamentare. Fillim ishtë më tregoni se si e vlerësojnë një gjendjen aktuale gjatë periudhës para zgjedhore në për mediat, gjithësisht prej shpalljes e zgjedhjeve deri më sot? Si që dim, mediat luajnë një rol jashtë zakonisht të rëndësishëm në çdo cikël zgjedhor. Si do mësë kësaj radhe, mendoj që është edhe akoma më relevante, duke e ditur që shteti ndodhet para disa sfidave të eurointegrimeve, prandaj gazetarët duhen kryesisht të respektojnë parimet e larta gazetareske dhe të jenë të paanshëm gjatë programeve, sidomos atyre informative dhe aktuale. Gjithashtu duhet të respektojnë ligjin për shërbime mediatike, audio dhe audiovizive, si dhe ligjin për media. Do ju pyes, a ka pasur ose jo shkelje të rregullave dhe standardeve gazetareske gjatë periudhës parazgjedhore ku ndodhemi tani në për media, dhe nëse po, të cilat media i keni vërejtur këto shkelje, të themi? Me që po flasim për një periudhë të shkurtër, Agjencia për shërbime mediatike audio dhe audiovizive, deri më tani në bashkëpunim me Komisionin Shtetëror Zgjedhor, ka dërguar dy raporte javore. Nuk vërejet do një shkelje dhe saj periudhe, sepse edhe në bazë të ligjit, aspekti kualitativ i informimit nuk mund të bëhet përderisa nuk janë verifikuar listat e kandidatëve për të partive të ndryshme politike. Sa radio dhe televizione do të monitorohen nga Agjencia e Mediave? Për periudhën e fushatës para zgjedhore, gjithsejt do të monitorohen 10 media, servisi publik me 2 televizionet e ti, gjithashtu edhe radion, dhe 7 televizione në nivel shtetit, televizionin private. Gjatë fushatës zgjedhore? Do me thonë, këtu është si rezultati metodologjisë që është praktikuar, sa në bazë të shikueshmërisë prej 1.50%, ato televizionet që kanë arritur këtë shikueshmëri janë në listën që do të monitorohen, dhe televizionet varësisht prej volumit që kanë punuar në zgjedhjet e kaluara. Edhe varësisht prej ankesave që do të kemi, do të monitorohen edhe ato media. Si duhet të sillen radiodifuzerët gjatë periudhës para zgjedhore, kur mediat, të themi, janë të bombarduara për çdo ditë gjatë periudhës para zgjedhore me shumë presë konferenca, të themi, për plasë e këshme rrafë? Një gjë është e rëndësishme, mediat, sikur e kanë kuptuar paka shumë ligjin, rëndësin e tyre që përveç që duhet ta respektojnë ligjin për shërbime mediatike audio dhe audiovizive, ligjin për media, ata gjithashtu kanë edhe përgjegjësi morale, duke i pas parashysh gjitha rrethonat në nivel shteti. Dhe si përfundim, si duhet të sillen radiodifuzerët? Po ajo që është më e rëndësishme gjatë kësaj periudhe, ata nuk guxojnë të emitojnë program të paguar politik. Pastaj, gjithçka që informojnë për aktualitetin ditor në vend, duhet të kenë parasysh që mos shkojnë në favor të një subjekti apo në dobi të subjektit të cilat. Jo, e patë pyetjen për presë konferencat të shpeshtuara, domethënë të shpesh që dalin këto. Po tani ajo nuk është ndaluar që me ligj, përderisa nuk thehet ligji, atëherë është e lejushme. Çfarë aktivitete po ndërmerr Agjencia për Media për këtë cikël zgjedhor, deri ku jeni me përgatitjet e nevojshme për fushatën? Agjencia, si në çdo cikël zgjedhor, edhe në kësaj radhe, madje kësaj radhe ka edhe një përgjegjësi më të madhe. Ka angazhuar përveç stafit vetë profesional që ka këtu, diku edhe 4 të punësuar nga Agjencia për Punësime të Përkohshme, gjithsej numëron 15 analitikë të cilët do të analizojnë programet e ndryshme. Agjencia gjithashtu ka nënshkruar memorandum me Komisionin Shtetëror Zgjedhor që do të ketë për detyrë kësaj radhe edhe në shkrimin e raporteve financiare dhe aty në programore, pastaj ato të vërtetuara duhet të dorëzojnë Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Për herë të parë është ky bashkëpunim? Po, ky bashkëpunimi ka qenë, por detyrat që i është dhënë agjencisë kësaj radhe është kjo që e potencova pak më herë. Si duhet bërë mbulimi mediatik për zgjedhjet e 12 prillit? A mund të na tregoni?
mediat e kanë të qartë pak a shumë ligjin, ata duhet të sillen konform rregullave të cilat janë të parapara, duhet të kenë mediat duhet të organizojnë emisione të ndryshme debative, duhet të jenë gjithashtu emisione pa pagesë ku duhet të jenë transparent dhe objektiv, gjithashtu edhe të servisi publik e luan të njëjtin rol. Dhe edhe kjo pjesa e programit paguar politik ka rregulla të caktuara strikte të cilat duhet të respektojnë. Por me që po flasim për këtë periudhë, ajo që është më e rëndësishme për mediat është se bojnë shkelje drastike nëse emitojnë program të paguar politik. Këtu bojnë zakonisht shkeljet më flagrante të themi. A jeni informuar të gjitha radiodifuzerët për detyrimet që i kanë në lidhje me fushatën zgjedhore të 12 prillit? Po, agjencia më 17 shkurt ka informuar për ndryshimet në kodin zgjedhor apo ligjin për zgjedhjet, detyrimet që dalin nga kodi zgjedhor, po ashtu e ka informuar edhe për regjistrin që e ka krijuar Komisioni Shtetëror Zgjedhor, ku aty duhet të regjistrohen të gjitha televizionet dhe radio, gjë që s'ka qenë më herët, ka qenë vetëm për gazetat dhe mediat online apo siç njihen në opinionin e gjerë si portale. Kësaj rrëdhe, dhe më thonë, është futur si një risi, paka shumë kjo është. Qëfar ndryshime ka kësaj rrëdhe për reklamin me paguar politik për zgjedhjet e 12 prillit? Si që dim, Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka për obligim të bëjë pagesën medjave të cilat do të reklamojmë në një farë mënyrë pjesëmarrësit në procesin zgjedhor. Ndërsa mjetet ndahen prej buxhetit. Agjencioni në këtë radhë është një ndërmjetësues i cili bën verifikimin e media planeve dhe kontratave nëpërmjet partive politike. Deri ku jemi me draft versionin metodologjisë agjencisë mediave sa i përket monitorimit që flasim tani të prezantimit politik? Draft verzioni është përpiluar, aktualisht është në shqyrtim publik. Më duke të deri ditën e hënë, duhet vinë si vendim në këshillin e agjencisë dhe aty do të vendoset me siguri nëse ka propozime apo vrejtje të ndryshme të cila do të inkorporohen brenda për brenda metodologjisë. Ku është dallimi esencial i këtij draft verzioni metodologjisë, çfar parashikon ai? A mund ndeni me spërë? Realisht nuk ka në ndryshim esencial. Kemi të bëjmë më tepër me aspektin formal të ndryshimit. Ajo që është më rëndësishme të potencohet kësaj rrade, është se ke pjesa e 10% të servisit publik që e ndonë për partit që janë në opozit, kësaj rrade janë futur edhe kandidatët e pavarur. Më thonë për herë të porë shënohet ose notohet si ndryshim që duhet pa tjetër servisi publik ta respektojnë. Kjo nga ana jonë është tonë edhe zgjedhjeve të kaluara, po tani edhe është e parapar edhe në ligjin për kodin zgjedhor. Tash, çfar çmimore ka tani, sa është çmimi mesatari i lartë dhe ose më i ulët për një sekond reklamim politik? Nëse mund të jemi sakt të kësaj radhe, çmimi mesatar për televizionet është diku 113 denar për sekond. Për çmimin më i ulët në televizione, për sekondë është 12.50 denar. Për radio, çmimi mesatar është diku 41 denar, ndërsa çmimi më i ulët është 2 denar. Nëse nuk ka bërë rrezik se radhë do të jenë edhe limitet në reklamimin politik nëpër mediat online portale, siç e thoni dhe nëpër gazetat, çfarë si paraqitet atje çmimore? Te mediat online dhe të gazetat, kësaj radhe shumat e cilët mund të paguajnë partit politike, është dikute më shumë se 15.000 euro nuk kanë të drejt të paguajnë. Edhe ato pa e futur tatimin e vlerës së shtuar. Kjo është mirë e keqë? Si ka qenë për para? Po, për para nuk ka qenë definuar saksi sa mund të hargjojnë partit politike në media online dhe gazeta. A në gazeta si është? Në gazeta kemi të bëjnë çmimi më mesatar për një faqe në mbrëmjet gazetës, në ngjyrë, në bardhë zi, është 20
5000 dinar çmimi më i lartë, ndërsa më i ulti është 29000 dinar. Ndërsa për një faqe në ngjyrë çmimi mesatar është 34000 dinar, ndërsa ai më i ulët është 26000 dinar. Nëse mund të jemi saktë. Çfarë parashehet nga ana tjetër e draft udhëzuesi për konfirmim të raporteve që përmendet më herët për emitim të reklamimit të paguar politik? Çfarë roli keni ju, roli i agjencisë? Siç e thash, roli ynë është ndërmjetësues në këtë rast, është një obligim më tepër, edhe pse agjencia i ka angazhuar të gjitha kapacitetet e saj në mënyrë që dalin sama në rregull me përcjelljen apo monitorimin e procesit zgjedhor. Kësaj radhe, mediat të cilat nënshkruajnë kontratë me partitë politike për reklamim të paguar politik, atëherë kontratën brenda 2 ditëve duhet ta dërgojnë në agjencinë në formë të skanuar. Gjithashtu në formë të skanuar, 2 ditë nga momenti kur e merr media planin, të njëjtën brenda 2 ditëve duhet ta dërgojnë në agjenci. Agjencia pastaj në bazë të monitorimit që e bën dhe materialeve të cilat janë të emituara, bën analizë nëse korrespondojnë njëna me tjetrën, i dërgon Komisionit Shtetëror Zgjedhor, pastaj 30 ditë pas mbarimit të raundit të parë, Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka për obligim të bëj pagesën. Si duhet të jetë minutazhi i lejuar i partive politike nëpër mediat elektronike? Minutazhi është 9 minuta, domethënë për partitë, listën e partive në pushtet 4 minuta, listën e partive në opozitë 4 minuta, dhe për partitë të cilat janë pjesëmarrëse në kuvend, por nuk kanë grup parlamentar, dhe për partitë që janë jashtë parlamentit. E tani, më saktësisht, si do të bëhet ndarje minutazhit tani që ka koalicione mes partive në pushtet dhe ato dhe atyre në opozitë, në cilin minutazh për shembull për llogaritet minutazhi ose koha e besës dhe alternativës? Ligji është i qartë, Komisioni Shtetëror Zgjedhor do të del me vendim se në bazë të listave zgjedhore kujt i takojnë 4 minuta të pushtetit dhe 4 minuta të opozitës. Deri tani nuk e keni diskutuar bashkërisht këtë pjesë? Kjo është diskutuar, por me që draft versioni është akoma në shqyrtim publik, nuk ka ndonjë vendim strikt akoma. Ju huton pak a shumë edhe pak? Jo, ligji është i qartë. E përmendet e pak më herët se servisi publik si në ciklet e kaluara zgjedhore edhe tani ka detyrën më specifike. E përmendet se media tjera, por a mund të na tregoni më saktësisht për publikun se cilën e në ato detyra? Servisi publik gjithashtu ka për obligim që në bashkëpunim me Komisionin Shtetëror Zgjedhor pa kompenzim të informoj qytetarët për format dhe mënyrën e votimit. Gjithashtu, servisi publik nuk ka të drejtën të emetoj program të paguar politik, e ka për detyrë dhe obligim të organizoj debate ku do të ketë qëndrimi dhe ballafaqim të në mes opozitës dhe pushtetit. Si do të monitorohet servisi publik në përgjithësi? Ajo që është e rëndësishme janë dy aspekte. Aspekti kohor, që do me thonë, në edicionet e lajmeve, në forma e monitorimit është ndarë në 4 pjesë. Do me thonë, 30% parashifet që të ndahet për aktualitetin ditor, lajmet e ndryshme nga ekonomia, vendi, lajmet e ndryshme sociale, shoqërinë civile e tjera. Ndërsa, 30% i takojnë pjesës pushtetit, 30% opozitës dhe 10% partive që janë jashtë parlamentit ose janë parlament por nuk kanë grup parlamentar, edhe si që thash më herët kandidatëve të pavarur. Si duhet jetë mbulimi mediatik i fushatës nga mediat private? Po, ashtu edhe si servisi publik edhe mediat private me që kryen një detyrë që është mjaftë e rëndësishme, po edhe kanë një përgjegjësi të lartë, do thoja, edhe morale, edhe ata e kanë për detyrë që të organizojnë emisione të ndryshme debative, emisione pa pagesë, duhet janë të gjithë të ftuar, nëse mungon njëri nga ata që janë të ftuar, njëri nga subjektet, duhet në mënyrë transparente ta nxjerrë në ekran, ka forma të ndryshme me të cilat e tregon transparencën e vet, na informon neve nëpërmjet email adresës e kështu. Në bazë të çka do të monitorohen mediat private? Në çfarë kuptimi e keni fjalën në bazë të çka? Si është metodologjia e monitorimit të mediave private? Për shembull, për servisin publik e speguam si është. Mediat private si do monitorohen? Mediat private aspektin kualitativ, përderisa nuk është nxjerr lista për vërtetimin e kandidatëve, shkon forma e njëjtë, ata do të janë 24 orë në
të monitoruar, e thash pak më herët, tani në kohën e fushatës zgjedhore do të monitorojnë të gjitha mediat të cilat janë të regjistruar në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Ata kanë për obligim që gjatë kohës kur kanë programe të paguara politike, mënyrë të sakt dhe të qartë ta kenë të shënuar porositësin dhe të jetë shënuar programin paguar politik. Këtu, përjashtim nuk ka limitet, nuk guxon të tejkalohen. Të serëm deri në fund, se çfarë është ose jo e lejueshme për media gjatë kësaj fushate? Po tani me ligj gjithçka që është e lejueshme kuptohet. Ajo që nuk është e lejueshme i takon në nenit 48 ku në mënyrë strikte shkruhet që mediat nuk guxojnë të thirrin në dhunë, në agresion ushtarak, të përmbysin rendin kushtetues, të bëjnë ndallime të ndryshme ose urrëtitje ndërnacionale, fetare, gjinore e tjera. Zotëria Edini, unë kaq pyetje pata për këtë intervistë, nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur, urdhëroni në lidhje me temën. Pak a shumë këto janë temat aktuale për momentin. Do të thon temat të cilat duhet të shtjellohen, shohim matutje, besoj që media duhet të janë lartësinë e detyrës. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve. Të nderuar të rishikues, ne këtë e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.